Zgjerohet harta e vatrave me gripin e shpendëve në vendin tonë. Një javë më parë, Ministria e Buqësisë dhe Zhvillimit Rural konfirmoi 3 vatra në Dajt, Fushkruj dhe Bujan, ndërsa tashmë janë shtuar edhe 7 të tjera. Kemi prezencë të pozitivitetit të pranisë së virusit influenca aviare në disa vatrat. Vazhdojmë të jemi të lokalizuar në veri të Shqipërisë, në Tropoj, në Bujan dhe në Shqipërinë e Mesme, ku ishte e pritshme, sepse për vetë karakteristikat e terenit. Vatrat edhe të para në komunën e Dajtit dhe Fushkruj ishin pranë njëra tjetrës. Shpendët e sëmur apo të ngordhur çohen në laboratorin e referencës, pritet më tej për rezultatet, tek presim për rezultatet vendosim fermën ose oborin në karantinë, në izolim të plot. Shërbimet veterinare kanë zbritur në teren për kontrollin dhe izolimin e vatrave aktive, ndërkohë që deri më tani janë zgjesuar 1500 shpend. Kemi një rritje të sipërfaqes së monitoruar dhe gjatë monitorimit, edhe në shpend klinikisht të shëndetshëm, kemi evidentuar praninë e virusit të influencës aviare. Kemi një numër të shpendve cilët janë të eliminuar, është rreth 1500, ndërsa të ngordhur është rreth 700 krerë. Drejtoresha e Autoritetit Kombëtar të Veterinarisë siguron se nga studimet e kryera, virusi tipit H5N8 nuk transmetohet tek njeriu. Influenca aviare nuk është një sëmundje e cila ka një rëndësi për konsumatorin. Nuk është një sëmundje e cila vjen me anë të konsumit të produkteve nga shpendët. Duhet thënë që kontakti i ngushtë me shpendët e infektuar, prekja, manipulimi me ta, pikërisht kjo është dhe mundësia që mund të kemi një kalim të virusit tek njeriu. Megjithatë, këto janë raste shumë sporadike në mbar botën. Me konfirmimin e rasteve të para të infeksionit, autoritetet përgjegjëse se ndaluan tregtimin e shpendëve në tregun e kafshëve dhe importin e tyre nga vendet e prekura, sipas paraprake për izolimin sa më të shpejt të vatrave aktive dhe ndalimin e përhapjes.